Si ka mundësi? Sot i kanë hapësirat e lirisë. Sot i kanë teknikën. Sot i kanë të gjitha. Filmi mund bëhet edhe me pak lekë. Për shembull filmi Greek Wedding. A di me sa pak shpenzime është bë, po myti nuk gjejnë fabulën. Ku janë sot aktorët që ti do t'i dish më mirë? E heqim anën ideologjike. Loja e aktorëve që ishte serioziteti i filmit, serioziteti i punës. Në atë kohë pasioni, ti e di si janë xhiru filmat. Filloi breze shkrimtarëve që shkëlqeu në atë periudhë. Se këti edhe Kadarin, edhe Agolin, edhe Jakov Cocën, edhe Petro Marko ke shkrimtar. Në atë kohë ke shkrimtar. Dhe letërsia e frymëzon në rast se është direkt bazë. Kadaria ka 8 libra që janë për filma. Edhe në rast se nuk është ai në letërsi. Midis tyre dhe dasma. Po mirë më tash, e ka bërë Piro. Piro tha, po Piro në atë kohë ti tha të bëjmë këto malsoret, kështu ta që po vinë po emancipohen. Donte të jepte një frymë lirie me mendjen e Piros, nuk ka rëndësi. Mos u bëj keq. Të pritesh. E pa fjalën që u zhvillu letërsia. Kishte 11 teatra. Ti sot nuk di sa teatra janë, po cilët funksionojnë. Ne mbas 90-s abuzuam me lirin, e shpenzuam sistemin demokratik si një sistem anarkik, jo si një sistem... As anarki nuk ishte, se anarkia krijon. Unë them që ishte lejum sondimin e vulgaritetit dhe të ignorancës. E di pse? Lejum dhe lejoj politika për qëllimet e veta. Jo, thujet sot. Jo, e them se administrata jonë është ajo që ka lënë këtë vend në këtë nivel ekonomik. Ne kemi një administratë të pa emancipuar, të pa zhvilluar. Individi i Shqipërisë është ai që ka bërë këtë Tiranë kështu. Që kush vjen befasohet. Ka mbredhur në gjithë lindjen në këto kohë. Si Tirana nuk ka. Por nuk e ka bërë administrata. E ka bërë individi. Ne kemi një individ shumë agresiv, individ shumë i zoti. Administrata është kjo. Ku e ke kulturën? Ku e ke shëndetësinë? Ku e ke ligjin? Ku e ke sportin? Sportin isha me Vasoshakën, pse u prisën ekipet të këtu, administrata është këtu. Ku e ke sportin, ku e ke artin, ku e ke teatrin, ku e ke pikturën, ku e ke shëndetësinë? Administrata, ajo i ka dorë këto. Megjithatë unë jam për këtë që ajo duhet i stimulojë, duhet krijojë programe njëri tjetër, po që edhe kjo t'jap para unë për të bërë ti film, t'jap para unë për të bërë ti libër, si s'ka qenë, e ul nivelin sepse fillon korrupsioni që ne jemi mjeshtra për këtë punë dhe nuk ja japim vlerave. Duhet krijohen politika të tilla që të ngrihen vlera. Administrata është kontrolluese. Po duhet kontrolloj me politika, po jo me para, se paraja krijon korrupsion. Se ti e di si janë marrë para, ti e di ç'bëhet kino studio, si ndahen fondet e filmit. Ti djalimi po vure militantin ti atje. Qartë të vesh do, qartë të mbjellësh o korrësh. Po këtë thash, sepse ju folët me drejtë, sepse në botë ndryshon partia politike që merr shtetin, por nuk ndryshon administrata vazhdon. Se nuk është kollajt përforcohet. Këti mezi e krijon një figurë. Tash mas 4 vjetësh viun të hek gjithë administratën dhe e kalojmë filmi që është i vështirë, se kërkon para, dhe është grup, ta thash unë, po të kesh film, duhet të kesh shkrimtar, të kesh edhe prandaj Amerika ka ikë shumë larg. Amerika kuptoi që filmi është para. Është industri. Burimi më i madh i parave në Amerikë vin nga produksionet e Hollywoodit në filmi.